Platforma më e fuqishme kombëtare e IPTV-s, Nisteni World TV. Tani me tri kompani të fuqishme mediale. Kompani Nisteni, Trink TV dhe Media Nisteni vjen në betë këtë ri dhe me emër të ri Smart World TV dhe ju sjellin mbi 70 kanale dhurat për vitin e ri 2012. Kanale më shumë dhe qmin të njejtë për vetëm 32 cent në ditë. Smart World TV vjen në shtëpin tuaj për 27 muaj. Smart World TV, për ty. Së shpeti me përfasi dhe oferta fantastike. Bëu pjesë Smart World TV.